Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar teleshikues. Takohemi edhe ditën e sotme së bashku drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion në emisionin Shtypi i ditës dhe ju. Data për sot shënon 20 janar 2019 dhe ne do të jemi deri rreth orës 8:30 së bashku, fillimisht me titujt kryesor të gazetave dhe më pas me temën e ditës në hapësirën e komunikimit të drejtë për drejtë përmes telefonatave. Fillimisht do të jemi me gazetat, çfarë kanë pasuruar të përditshme shqiptare për aktualitetin dhe jo vetëm. E nisim me shqiptarja.com, e cila për sot hapet me kryeartikullin Zgjedhjet në Partinë Demokratike të përjashtuarit nga besnikët tek armiqtë e Bashës. Drejtuesit e rinj dhe 15 anëtarët e kryesisë nga Tabaku tek Noka, Polo, Saljani, Bumçi, Strazimiri, Klevis Balliu, Rudina Hajdari, Tritan Shehu dhe Agron Sheha jashtë ekipit të Bashës përjashtohet garda e vjetër dhe ata që kërkuan dorëheqjen e kryetarit. Ish presidenti Bujar Nishani zgjidhet kryetari i Këshillit Kombëtar, Gazmen Bardhi, Çlirim Gjata dhe Said Dollapi në postet më të rëndësishme. Në faqen 2 dhe 3 e gjeni shkrimin e detajuar në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur dje në zgjedhjet e Partisë Demokratike dhe Grida Duma humbi me vota, por hyri në kryesi për shkak të statutit. Ngjitemi në krye për të parë të tjerë tituj, lejet e ndërtimit si aplikohet për objekte deri në 250 metra katror. Ndërtimet e banesave kërkohen për ristrukturime, shtesa si dhe për ndërtime nga fillimi, hapat që duhet të ndiqen nga qytetet dhe dokumentacioni që duhet plotësuar në faqen 9 për të gjithë të interesuarit. Në rubrikën në Blog Periferi nga Alba Maltezi, sot vjen shkrimi keq kuptimi për të bërë mbi njëri. Në faqen 11 e lexoni të plot, ndërsa mesazhet kërcënuese kryeqyqtari shtetases mos të duket e lehtë do e shohësh. Vendimi i shkarkimit Jasi Izet Kadana kërcënoi për punën e bashkëshortes nga Adriatic Doçi. Në faqen 4 e gjeni të plot materialin. Pakti për Universitetin, Rama Velia e prezantojnë projektin për kampusin në qytetin Studenti. Rama, vëllai i presidentit Rombeu Mensën, Nishani e padit për shpifje, e sfidoj në faqen 5. Këndi ekspertit, refluksi gastrofazokial, simptomat, pasojat dhe si trajtohet. Klerida Shehu, mjeke, sqaron problematikat dhe dietën ushqimore që duhet ndjekur. Në faqen 10 e gjeni të plot shkrimin. Homazhet ndahet nga jeta kompozitorit Ciko, ja pse u la në hije Kozma Lara, në faqen 12. Në suplementin Rilindasi, suplementi për javëshëm i gazetës shqiptarja.com, keni mundësi të lexoni, arkivat e Vatikanit zbulohet relacioni i Stefano Gasparit i vitit 1962. I shkruar në 125 faqe, ky shkrim i tejkalon kufijtë një relacioni informativ, është më i rëndësishëm për historinë e Shqipërisë krahas relacionit të Marin Bicit të 1610-s. Ramadan Sokoli si zbuloi strnipin e Skënderbeut, që ishte kompozitori më adhurues nga Dhurata Hamzaj. Matis Ballët e Lajos gjerë në ditën e fundit nga Luan Rama. Me shkrimet e suplementit Rilindasi, ndajemi nga e përditshmja shqiptarja.com për ditën e sotme, për të shkuar tek faqja e pare e gazetës Panorama, e cila për sot mban kryeartikullin për apartamentet, udhëzimi ndryshon hipotekimi i banesave. Zbardhet udhëzimi që ndryshon hipotekimin e apartamenteve, si do regjistrohen ambientet e përbashkëta në pallate dhe roli i administratorëve të zgjedhur. Në faqen 7 e gjeni të plot këtë shkrim. Ndryshon kryesia e Partisë Demokratike, emrat e rinj dhe kush u largua, Basha do të rikthejnë besimin. Rikthehet ish presidenti Nishani, Bardhi sekretar i përgjithshëm, në faqen 2 dhe 3. Rama premton kampusin e ri në qytet Studenti, përfundon mandatin tjetër bashkiak, në faqen 4 dhe 5, flet për kryebashkiakun 11 godina të reja. Prela në Veting, Babalia pezullohen hetimet për trafik droge, në faqen 9 e gjeni këtë shkrim për të gjithë të interesuarit dhe rëfimi grabitës i penduar i bankave me parat pagova kredin në faqen 8. Trego bashkëpunëtorët e Mehmetit, letra sekrete me pyetjet e Enverit për fiqeret e shehu në Burg, letra plot me shkrimin e diktatorit pas vdekjes së Mehmetit, fotot e ralla të ekspertizës në shtëpi, në faqen 20 dhe 21. Suplementi Ungruaja, rëfimi i skenaristit Nexhati Tafa, si na ndalonin puthjet në firma, nga faqja 13 deri në faqen 18, i gjeni të plota këto shkrime. Para se të largohemi nga Panorama Sport, shikojmë edhe dy shkrimet fundit. Përsjatje për kushtetutën nga Edmond Tupja, opinioni
dhe Eduard Halimi sjell zgjedhja e kryesisë së re të Partisë Demokratike dhe rasti Gazmend Bardhi si model merite në faqen 19. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Panorama, e lëm pas për të shkuar tek një tjetër e përditshme, është rradha e gazetës Tema që hapet me kryeartikullin Radiografia e pastrimit të tretë të Bashës në krye të Partisë Demokratike. Kush janë të larguarit dhe të ardhurit, si u menjanuan krerët e qarqeve, kryebashkiakët dhe u fshin nga udhëheqësia e re drejtuesit e degëve bastionet të opozitës nga faqja 2 deri në faqen 3. 10 years challenge, 10 vite ndryshim pra, duket se gjën vendosot edhe në faqen e parë të gazetës Tema. Kronologjia e dy viteve, trukimet kronika e njollës që ndodhi futbollin shqiptar. Historia trisht e një skandali që vijon të mbajë përfyti sportin më popullor në vend, hap pas hapi të aferës që rrezikon Shqipërinë, nga faqja 18 deri në faqen 19. Editoriali i Merobazës për ditën e sotme mban titullin Një përdorimsha. Partia Demokratike e Lulzim Bashës zgjodhi sot një kryesi të re, e cila bashkë me ekipin e ri drejtues të partisë vizaton panoramën e një partie pa asnjë produkt politik për 5 vitet e drejtimit nga Lulzim Basha. Të gjitha figurinat e nevojshme në vitin 2013 për të pasur një garnitur besnikësh dhe njerëzish që duhen shpërblyer për mbështetjen që i dhan për të ngjitur në krye të partisë u spostuan nga më të rinj, po aqë pa identitet dhe pa kontribute politike në faqen 8 e gjeni të plot editorialin pra dhe opinionin e sotëm nga Mero Baza. Në brendësi keni mundësi të lexoni detajet e Putin në Serbi, sisteme raketore që rrëzojnë dronët amerikanë. Shkrimet nga rajonin faqen 12 dhe 13, ekonomi, punonjësit e telekom alarmohen nga blerja e bulgarve në faqen 6 dhe 7, high-tech, Apple groposet në Kinë, smartphone-ët aziatik fundosin gigantin në faqen 16 dhe 17, spektakël zbulohet sekreti i Krabby Patty-t të SpongeBob është kokaina në faqen 10 dhe 11. Pascal Mino në faqen 4 dhe 5 ish ministri jashtëm kundër Ramos për federatën me Kosovën. Pasojat e disfatës historike të Theresa May me votimin mbi Brexit, politiko.eu në faqen 8 dhe 9, dosier hapen dosjet sekrete të Serbisë, plan kundër shqiptarëve. Në faqen 14 dhe 15. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Tema të pasuruar në faqen e saj të parë, ndërsa do të shkëputemi edhe nga kjo e përditshme për të parë faqen e parë të gazetës Dita, e cila hapet me kryeartikullin ekskluzive Janus Bugaski, Putin në Beograd dhe Shqiptarët. Vizita e presidentit rus në kryeqytetin e fqinjit ton verior, qëfar qëllime shkishte, qëfar luhet në Prapasken dhe si duhet përkthyer në Tiran dhe Prishtin. Vizita e Putin në Beograd e zbërthyer nga pena e një prej analistëve dhe njozve më të mirë Balkanit, prej sot pjesë e kolumnistëve të ditës pse i duhet fqinjit ton solidariteti rus, cilët ishin tre drejtimet që shënjestroi agenda e Putin në Beograd, pse Moska po furnizon Serbinë me mjete ushtarake dhe ka vënë në funksionim një qendër humanitare ruso-serbe pranë Nishit, e cila përdoret nga shërbimet ruse si bazë mbledhjes dhe përpunimit të informacionit inteligjent përkundrejt Perëndimit, cilat janë dy objektivat kryesore të strategjisë së Moskës që po ndjekin ndaj Kosovës në faqen 7 e gjeni të plot shkrimin. Demokrat një përdorimsha, analiza e zgjedhjeve në Partinë Demokratike, çfarë doli dje në Këshillin Kombëtar të PD-s, kush u zgjodh sekretar dhe kush humbi, kryetari i thyen zemrat edhe dyshe së famshme Duma Saljani. Prezantohet korpusi studentor, incident mes Ramës dhe studentes, detajet gjeni në faqen 3. Konvencionet po përdoren me lehtësi, parat informale, intervista në faqen 8. Mëtej, keni mundësi të lexoni, vjedhja 18 milion eurove po kalon si një lajm i zakonshëm, vargjet nga Arbenduka në faqen 6, në brendësi nga faqja 14 deri në faqen 16, filmat romantik të Naimit dhe novela Katërsinët nga Nasho Jorgaci, të jesh një libër për mojkomin si metafor nga Piro Loli, dhe drafti, ligji i ri, 300 euro për shtetësinë shqiptare, origjina, kategori e re, të gjitha ndryshimet i gjeni në brendësi. Kaq edhe sa i takon gazetës Dita, të gjitha shkrimet e pasqyruara në faqen e saj të parë përfundojnë këtu, për të shkuar tani më tek faqja e parë e gazetës Koha Jon që hapet me kryeartikullin Rrëzim i Ramës, qeveri tranzitore.
Opozita shpall aksionin politik, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha nisi betejën jetike për largimin e kryeministrit dhe modelit të tij qeverisës oligark dhe kriminal. LSI aksion kombëtar për largimin e klanit mafioz me Ramën në krye. Edi Rama e përqesh kërkesën për qeveri tranzitore të opozitës. Ky është shkrimi i plot i gazetës Koha Jonë për ditën e sotme, të cilin keni mundësi ta lexoni në faqen 3. Monika Kryemalli protesta në të gjithë vendin për të çliruar shoqërinë nga qeveria e krimit. Në foto shohim kryetaren e LSI-s gjatë takimit me të rinjtë e kësaj force politike në bashkinë e Selenicës. Kryeministri Edi Rama konfirmon Erion Velien për një mandat të dytë në Tiranë. Kryeministri Rama dhe kreu i Bashkisë së Tiranës dje gjatë inspektimit të rikonstruksionit të konvikteve të studentëve në Tiranë, pra në qytet studenti, në faqen 12 e gjeni shkrimin. Akuzat ish presidenti Bujar Nishani pa ditë për shpifje kryeministrin Edi Rama. Rama tha dje gjatë takimit tek qyteti studenti se vëllai i Nishanit kishte marrë një mens dhe kishte kthyer në loto. Emrat e fituesve Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike zgjedh ekipin e ri drejtues në faqen 4 dhe 5. Protesta për arsimin Rama nxjerr jashtë sallës studentët që e kundërshtojnë në faqen 6. Kreu i shtetit, presidenti Meta takon shoqatën Tirana. Mbrojtja e vlerave kombëtare prioritet madhor në faqen 24. Këto ishin edhe titujt kryesor të gazetës Koha Jonë për këtë ditë të diel të 20 janarit. Do të shkojmë së bashku tani më tek faqja e parë e gazetës Sot që mban në krye artikullin: Krimet e rënda bëjnë gati dosjet për strukturën e posaçme antikorrupsion, mbyllet dorëzimi i çështjeve të korrupsionit në skaner nga Meta Berisha tek Basha dhe ish ministrat. Ilir Meta në opozitë më shumë se opozita. Gjatë detyrës si president ka kthyer 8 ligje dhe ka bllokuar 4 nisma të qeverisë. Në faqen 8 e gjeni të plot. Të shkrim. Komisioni i pavarur i kualifikimit hap rrugën për ngritjen e gjykatës speciale, futen në veting 13 gjyqtar të krimeve të rënda, ja emrat të cilët i gjeni në brendësi. Fatos Klosi, Berisha dhe opozita të harrojnë marrjen e pushtetit me revolta, 97 nuk rikthehet, drejtësia e re do të zbardhë edhe 21 janarin. I shkreu i shërbimit informativ shtetëror Fatos Klosi deklaroi ditën e djeshme se opozita nuk merr dot pushtet me revolta popullore. Gjatë një interviste për gazetën Sot, Klosi u shpreh se planet e opozitës për të bërë protesta janë të kota sepse PDLSI nuk gëzojnë mbështetjen nga populli. Teksa komentoi thirrjet e ish kryeministit Sali Berisha për dhunë, ai tha se ky fundit nuk duhet dëgjuar. Në faqen 4 dhe 5 e gjeni të plot shkrimin. Basha reformaton partin, largon njerëzit e Berishës dhe emron besnikët e ti në kryesi, Gazmend Bardhi zgjidhet sekretar i përgjithshëm në faqen 7. Partia Demokratike mbel këshillin kombëtar, Basha kërkon qeveri teknike për të shkuar në zgjedhjet parakoshme, ende asnjë datë për protestën në faqen 6. Genci Fuga, situata në art dhe kulturë është skandaloze, vuajm ende epokën e rastësisë ministrore. Hektor Shaqiri nuk bëhet sport palek, të hiqen barrierat që pengojnë të rinjt në palestra, në faqen 20 e gjeni të plot shkrimin. Komentet dhe analizat për sot vinë në faqen 16 dhe 17, kërcënime, pasioni dhe revolucione prej kartoni nga Ilir Tsunami, piskama ulëritëse e një nëne. Kristo Mërtiri, magjistari i Delvinës dhe politika e Tigan Hakrimës. Cia SBA kërkonte largimin e komunizmit dhe kthimin e lirisë për shqiptarët, BRSS dhe Kina morën peng vendin në faqen 12. Shpëtimi Drizi bëhet pishman që kaloi në opozitë, nis sulmet ndaj Bashës konfirmon se PDU është parti e paqëndrueshme. Në faqen 9 dhe në faqen 12, pra e gjeni të plota të gjitha detajet. Me të përditshmen sot kemi përfunduar me gazetat politike dhe gjithçka që është shkruar për aktualitetin politik, social dhe ekonomik në vend. Tani më është rradha e të përditshmeve sportive, gazeta Panorama Sport, e cila për sot mban në krye artikullin: Ylli Shehu, Partizan të duhen blerje për titullin. Legjenda e sulmit të kuq, Shkurtaj do ju bënte punë, duhen afrime në çdo repart. Kanë një stol që nuk të ngroh, do të jetë kampionati i egër. Në faqen 2 janë të gjitha detajet pse takon shkrimit kryesor. Halili e ndëron Evropën, Mema e zbret në tokë, Tirana është për mbijetes, në faqen 5.
Opinion, Stavrinica hidhet në devoll, por blasfemia e ti ngjitet në altar nga Gzim Sinemati, në faqen 9 e gjeni të plot shkrimin. Opinion, në faqen 11 të përjashtohen nga TVSH-ja investimet në sport nga Ilir Shulku, dhe opinioni tjetër në faqen 10 nga Rauf Dimrej, mundësi feudale, sportit i duhet një platform afatgjatë. Cungu mesazh, Reginaldos nuk pranoj kushte, Kuksi, trajneri sjaron çështjet e sulmuesit, kërkon të jetë titular, por nuk vendos ai, në faqen 3 e gjeni të plot shkrimi. Intervista në faqen 12 dhe 13, Cikalleshi ju tregoj batutat me Karius, Itali, Inter janis me frenadore, Spalletti jemi ekip i pa aftë në faqen 14. Milan, Qefri Ultimesh dhe Ilul Levën, ky është Piontek. Në faqen 15, Spanjë, Luka Modric merë përdore Realin dhe premton Nukiki. Dhe në faqen 18, Arsenali trondit Chelsea, Liverpooli dhe United, okej. Okay. Ishtë trajneri, me mushi alarm, flamurtari rezikon të bëhet si Elbasani në faqen 4. Të ishin titit kërësor të gazetës Panorama Sport, me të cilën përfundojmë shtypin e ditës për këtë të djenë. Kemi përfunduar shikues të ndëruar me të gjitha gazetat dhe atë se çfarë ishte pasqyruar në faqet e para të tyre, ndërsa sa i takon përditshmeve politike, një pjesë dhe një hapësirë të konsiderueshme i kishin kushtuar edhe Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të mbajtur ditën e djeshme, ku është komentuar nga të gjithë analistët si një reformatim i Partisë Demokratike dhe si një vendosje e njerëzve të Bashës në pozicione dhe në postet më drejtuese dhe më kyçe të këtij institucioni, pra të Partisë Demokratike, partisë më të madhe të opozitës në vendin tonë. Përveç se u zgjodhën kryetare të rinj, u zgjodh edhe Këshilli. Pra kryetari i Këshillit Kombëtar Bujar Nishani rikonfirmohen në detyrë dy nën kryetarët e rinj, Edi Paloka dhe Edmond Spaho. Por një tjetër vendim i rëndësishëm i cili u mor dhe u bë me dije nga nën kryetari Paloka në një dalje për mediat është edhe nisja e një vale protestash për të rrëzuar kryeministrin Edi Rama dhe qeverinë e tij. Po citoj këtu Palokën dhe më pas garantimi i zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme që siç tha nën kryetari i Partisë Demokratike, një gjë e tillë bëhet vetëm përmes një qeverie teknike. Pyetja që shtrojnë për ju ditën e sotme, a besoni tek vendimi i Partisë Demokratike për rrëzimin e qeverisë me protesta? Nuk është hera e parë, e kemi dëgjuar sidomos gjatë periudhës së fundit të sezonit politik, pra në qershor vjet, po gjithashtu edhe në nisjen në shtator, se do të ketë një val protestash, vjeshta nuk do të zërë në detyrë Edi Ramën, sepse PDLS-i janë të angazhuara për të rrëzuar. Siç e pam, nuk është se kishte ndonjë protest shumë të madhe dhe për këtë jemi dëshmitar dhe jemi dakord të gjithë, pra nuk kishte protesta dhe nuk kishte ndonjë lëvizje të fortë që mund të çonte në largimin e qeverisë. Patë ndryshime në qeveri, por duhen pranuar që erdhen nga protesta e studentëve, e cila nisi në fund të dhjetorit dhe u krahasua edhe me dhjetorin e vitit 1990-1991, por asgjë nga opozita. Kështu që ky është tema për ditën e sotme, ky është sondazhi, pyetja që shtrojmë për ju. Ju mirëpresim në numrin e telefonit i cili është i afishuar gjatë gjithë kohës poshtë ekraneve tuaja. Ju kujtoj edhe faqen në Facebook shqiptarja.com, aty jemi live dhe mund të na kontaktoni, e mund të na shkruani pasi emrin do e lexojmë së bashku me komentin në emision. Kështu pa humbur kohë e nisim, mirëpresim të gjitha komentet tuaja në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Telefonata e parë për sot, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, falenderoj që u bëre pjesë e emisionit. Falenderoj ju. Atëherë mendimi për temën? Mirë, vëqe, po, është tema shkrume, po flasim përse të ako temë zdiqë. Po. A me ndoni të kë, a besoni të kë partijet demokratike që do rëzhojnë ramën me protesta. Exakt. Po, unë them që nuk ma do menja që ramën mund të rëzhojnë me protesta, as me vota, sepse rama, në thonë drejten, jo që duhet të mbroj Ramën, jo që, po them që ka punu mi Rama. Rama përmendimin tim për shtres dhe varëshën, jo kam thonë disa erë, për shtres dhe varëshën, besme për pensionista, për disa njës që janë me halë, me problemet mba. Nuk ka ban dhe janë kushe ti, por Ramën asë me votë, asë me protest, partia demokratika, si se je nuk kërzon, nuk kërzon kur se si, sepse Rama ka reputacion më të mirë dhe më të fort në arenën ndërkomtare, dhe në atët mbrëms, përsa i takon politikës. Rama, kur ka në kohën në vitin 2013, kur deshi me arën pushtet për herë të parë, më po kryeministër, Rama edhe gjatë fushatës elektorale ka përmend, që unë jam për të djasë për të të majtës, pra ajo është për
bashkimin e gjoja për bashkimin e zgjidhje shqiptarëve nuk sheft majtë djatë, nuk ka pa këto 5-6 vite, bile me thonë drejtën, ma shumë ka për krahë të djastit që sa të majtit. Sepse të majtit, me thonë drejtën, partitë socialiste Rama, pjesën dërmuese socialiste ka praktisht, janë data socialistët e nëzë dhe njëshit. Unë jëmë socialistët e nëzë dhe njëshit, lajme, edhe i pjesë që puna jemi ka lërgua Rama, nuk i ka për krafare, por me gjitha thonë, votat Rama nesër për të futim në gjedhe, nesër Rama fito votat për shëri. Me qëfar do loj të drejtë, më bat, Edi Rama fito prapse prapë zgjedhjet. Po të them unë këte, sepse Partia Demokratike e ka që venin të katastrofë, me këto ligje, me këto prokurorë, me këto gjyqtarë, me kurse plepash, me kurse gjethër, me kurse kutaljusi që ka bon, ka shkatrungë, ka shkallon gjatë pa bon, vendi do më ndërtuhet, do më shku në vend ku duhet, për duhet shumë kohë për të shua që ku duhet shtetin, sepse ka hala në administrat njërës partijës demokratike që jonë të devijue absolutisht. Pse duhet të ndajnë njërzit në njërës të partijës demokratike dhe njërës të partijës socialiste? Fundja çdo qytetari këti vendi që ka arsimin për katës e meriton të jeti punësuar. Shumë mirë, jam dakord, taj që bo punën letë punojnë, allajim, po ka nga ta që nuk punojnë. Po pra, po jam shumë dakord, po ende eksiston këj paragjykimi që njëri është i majtë, tjetëri është i djallë dhe duhet bëhen spastime. Ai që bo punë halalikov, që është i djallë, që është i majtë, nuk më hinë punë shumë për atë punë. Po pra, prandaj po them, kur bënë punën që nësi ka bindja politike? Pluarisht me këtë punë ka, ai që punën duhet punoj dhe duhet të jetë në detyrë, por ai që nuk punën, na kemi gjyqtarë që kanë dalë me miliarda shkelësh, kemi gjyqtarë që po vetë në kryet shpakut, po vetë ky ish prokurori i drejtë klasë. Po qarë drejtësi të bënë këtu, absolutisht nuk bënë drejtësi kur. E qarë, mirë. Kur s'ka për të bënë. Ju falemderit shumë për shumë dhe gjurë. Falemderit edhe ju që bëtë pjesë emisionin dhe që diskutuat me ne, do të kalojmë të telefonat atjetër në mënyrë që të japim më shumë ko telefonuesve se sa të flasim ne. Mirë mëngjes, për shëndetje. Alo, mëngjes, për shëndetje. Mirë se erdhe, të lutem, mbaje pak më mirë telefonin se duket se vjen zëri pak me probleme në studio, cili është mendimi juaj për temën? Pa për temën, jurojmë drejtuse të rinjë një suksese, por të beja do t'i me një shpallë, do më thëmë, që krepe, do më thëmë, për këtë profesa, që i afronë ajo të poplit. Në thëmë, sepse, si po thotë që duhen zhjetë pasosh me brenda, do të thëmë dy parzjede, si lokalet edhe qëndrorit, duhet të vijë direkt në platformë. Se popi ka ku vete me, në qëto një kështë eronuar, pa punësia maksimale. Zdo gjë për të është në prak zero. Po kjo thirja për të rëzuar kryeministrin dhe për të rëzuar qeverin për mes protestave, ju duket pak si një thirje e përsëritur, e dëgjuam vjetë në janar, e dëgjuam sërish në qershor, në shtator, dhe ende nuk ka, po themi, një protest madhe që të mbahet mend që Partia Demokratike dhe opozita bën këtë protest dhe, po themi, u rrezikuan apo cënuan për pak momente pozitat e qeverisë. Dëgjo, zëri gazetar, PD-ja ka bërë protesta, po i ka bërë jo të dhumshme. Gjersa i ka bërë jo të dhumshme që qeveri nuk kisha marrë të parasysh, do të them. Ama, asë protesta, të ndajmë, asë protesta studentëve nuk ishte e lunçme, po shësollin ndryshimin e gjysmës qeverisë, që të bëjmë pak paralelizma se qëfar ka në dorë protesta dhe qëfar ka në dorë populli kur bëhet bashkë. Normale, po këtë që nga dhejton edhe këtë është një lepur, të parë lepur të ishtë, a i lepur gjendel nga ferra dhe ka frikë. Këtë vetëm e protesta, të jenë që të lunçme, për me zimin tim, sepse si nga vajtëm ne edhe në pika në eshtë, duhet të vejtë atje. Me tasa të nëjë ngre vila dhe favorizonë njërës të afër, përse në edhe në mendoj për një fresë një, ku ka rritur Shqipëria jonë. Në jam një fermer nga Thiri, në 2018, në fundi 2018, qeveria Rama po që 20% në subvencionimit të inputeve. Po nuk janë realitet, sepse nëve po i provojnë të një, nuk janë realitet fare, një sojnë, një mashtrimi radhës. E qartë, për të falenderoj për telefonatën që bërë pjesë emisionit, në mënyrë që të lëmë edhe të tjerve dëgjuhës kohë në njëftu është për të komunikuar.
E falenderojmë zotrin, do të kalojmë tek një tjetër telefonat, do të kërkoja mirë kuptimin që të jemi sa më konciz në atë që duhet të themi, sepse duam të marrim sa më shumë mendime në studio. Mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe zotrin, falenderoj që u bërë pjesë e emisionit. Nga Fieri ju flasim. Po, përshëndetje. Sa për çështjen e protestës, janë të tjerë burra ata që ushtrin protestën. Por me gjithse politika jo, kujtoj se në ajo protestë do mini na një copë të tërë. Edhe dira më kujtoj se do mirë dhe një copë. Por nuk ka për të marrë një copë. Unë besirë e gjithë popullit shqiptar ku shka gjakun e pasër, të ngrije të protestë. Dhe i them çdo popullit shqiptar dhe duhet të kuptoj se shqiptarët që janë brënda teritorit Shqipëris, janë pengë e qeveris e njëjta gjë, sikur, një pengëmarës me një qytetarë, në çdo vend të botës dhe ngrihet e gjithë policia për ta shpëtuar. Ama këtu ka një lloj dallimi, ëh, se qytetari kur merret peng nuk mundet që të lëvizë, nuk mund të reagojë, por ne mund të reagojmë po të duam. Mund të reagojmë. Këtu ka faj vetë populli që nuk bëhet një. Por ka një gjë. Po. Se janë disa që janë mashtruar nga politika dhe nga institucionet, dhe kanë frikë se janë blerë. Dhe a e kupton se do të thotë dali një që është në pushtet të thotë zotri, unë të kam blerë ty sot dhe ti je kundra meje. E kupton se çfarë mund të ndodhi midis dy qytetarëve? Kjo është e keqja e shqiptarëve se janë blerë disa shqiptarë. Gjithsesi në të gjithë botën për mafia, korrupsioni e tjera, po jo të këtij niveli. Megjithatë, unë do të kërkoja një. Do të bëja një kërkesë. Po, më thuaj. Në atë emisionin tuaj, aq të bukur dhe aq të mirë, aq transparent, mendoj unë. Po, faleminderit për konsideratën. Nxjerrni aty një pyetje. Po. Dhe pyesni popullin shqiptar, kush është politikan në Shqipëri? Për mendimin tim, janë të gjithë biznesmena. Pyesni shqiptarët, kur mini telefonatat, cili është politikan në politikën shqiptare. Po nuk ka zgjë të keqe ti është biznesmen, ose presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump është një prej biznesmenëve më të njohur dhe më të fuqishëm në botë. Megjithëse dhe Donald Trump nuk e ka opinionin në Amerikë ashtu. Jam shumë dakord, ama që nuk e ndalon fakti që është biznesmen të jetë dhe të marrë një post publik. Se çfarë biznesmen i është, sa transparent dhe si e ka vendosur atë pasuri. Edhe presidenti amerikan. Kjo ha debat pastaj. Edhe presidenti amerikan është në kryet një bande, andaj, si që është këtu politika, por unë të sugjeroja, në qenë se më dole këtu, që është biznesmen, unë jetoj në vendin më të pasur të Europës, zëtri, në Marinës. Unë këtu shikoj një maskarad nga pushteti i të gjithë niveleve, të gjithë partisë, dhe pushteti lokal dhe pushteti qendror. Po. Këtu, toka ka vlerë. Një bilim tokë, kompania bankës e merë me 4 milion. Po. Kompania bankës këtu paguon mbi 10 miliard lekë në rrisë. Personat të rrezikshëm që jetojnë në vend jetë luksoze dhe kanë mbështetjen e pushtetit. Për këtë problem, unë i kam drejtuar kryeministrit tim të dashur një kërkesë duke specifikuar me 70 hektar tokë që nuk krahasohet fare me tokën në Shpire, 36, në tavolinën e kryeministit kam shquar 70 hektar tokë që janë personat të huaj, politikanë, drejtë që shejdanë, dhe jetojnë jetë luksoze, dhe nuk më këthejmë përgjigje. Si mund të amaru në këtër pashiti, kur kanë që në 11 vjetorë që e ka shumë një së kërkesë, si më këthejmë përgjigje, pa ta një telefonat nga kryeministria, nga administrata e tia, pëse së më këthejmë përgjigje me Facebook, apo me Shqipëria që dua me tjera me razë. Këtu që mua me letë të dyshojnë, se dhe kryeministri ka dorë në këtë copë to këtu, ku ne dhe jetojmë në arin e zi, dhe jemi më të varfrit. Madje, në ka shkatruar dhe banesat. E qartë, mirë. Se duhet të paguaj... Shkurtimisht lutem se jemi para reklamave, edhe diçka për ta mbyllur, më thuaj. Pse duhet të vuajmë neve kaqë, kur neve jetojmë mbi arë, pse kryeministri dhunon kompaninë, që sot do paguash kaq lehtë? Ku
qështë ti mërzotri që vjenë pushtet dhe bënë veprimet të tila. Nuk ta ka borë shqipovë. Nëse je kryeministër, unë nuk kam punë me kompaninë se thotë kështë kryeministri dhe kryetare bashkisë Sovjetit. Shqipja e Sovjetit. Për ta mbyllur se jemi në limit kohë. Për ta mbyllur, thotë se u ata fajnë kompania, jo mërzotri, unë nuk kam punë me kompaninë, unë kam një shtet, kam një pushtet. Mirë, e qartë. Unë të falenderoj shumë që bërë pjesë e emisionit. Mirë mëngjes, përshëndetje. Mirë mëngjes. Mirë se erdhe, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Pjesë e emisionit. Sa për Partinë Demokratike, Partia Demokratike nuk merë pushtet kurma, se Partia Demokratike mëna ka kriminel, ka ajdut, ka vratës. E më thuj të imun cilë ka vratë e dirama. Më thuj të imun cilë ka vratë e dirama. Luizim Bajja vrau 4 metra në bulevard. Shiti detin, e ta nuk ka baj, vojnë rrugën e kombit, ku vjet a im për drejtuar vendin, aja është kriminell, është aja duti, ka gjitha, apo të thesh, atë e me diun, apo më një ka kore madhe, që si la vire rrugës, bëjnë dhe e bëjnë seja, e dira me a kapë sigur fitore, ta ketë syrin e hapur, se popullë është me te, e dhe i bëjnë sire, e popullë që pa, të bështetin e dira mën, se popullë që dira mën, do bëjnë në mënerë me pëdem, hajtë shtetë. Faleminderit, faleminderit që bërë pjesë emisionit dhe që diskutuat me ne. Do të kalojmë pa humbur kohë tek telefonata tjetër. Mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirë se erdhët, zotërit, falenderoj që bërë pjesë emisionit. Cili është vendimi juaj për temën? Po flasim për Partinë Demokratike dhe vendimin për të rrëzuar qeverinë me protesta. Mendimet dhe pretendimet e Partisë Demokratike i kemi marrë vesh të gjithën. Po. Ajo do ta marrë pushtetin në tavolinë. Mhm. Pushtetin në tavolinë nuk merret asnjëherë. Ajo po të jetë aftë, po të jetë se ka mbështetjen e popullit. Ajo le të dalë në zgjedhje kur të vinë koha e zgjedhjeve, të fitojë zgjedhjet dhe atëherë merret pushteti. Nuk ka arsye pse të marr pushtetin. Po. Tavolinë. Mirë, falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove. Disa telefonuar zgjedhin të prononcohen shkurt dhe të japin mendimet e tyre në lidhje me temën e ditës, por pa humbur kohën, shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, Besi. Mirëmëngjes, edhe zotëri. Faleminderit që bërë pjesë emisionit. Po. Në gjëra që do të komenton këtë temën e ditës sotme. Po, më thuaj. A do të patisë të patisë e të sërisë, a kondolojnë vesën e gjenjë, ma se kondolojnë vesën, për kohën që kanë qenë pështetë, që kanë bëhë këti popullit. Për kohën që kanë qenë pështetë, që kanë bëhë këti popullit. Dhe e të punu ashtë mjesë, ashtë kërë gjenjë e tonë popullin e shëm, që e logikon problemin e vesëris, e të bëdhesë që kanë bëhë këtë popull, a të përdojnë për e di romën prapë, edhe prapë dhe prapë, dhe di një të vesën. Sepse ato, e këtë popull nuk është më dalë, po është një pjesë e ju në është për të tëpë, nuk i dalë më dalë. Pra, do të këtërojnë vetëve që ka bo me dota, me dita, që ka tëpë të popull me fabrisë, me zinda, me zitë një enojnë e tjera tjera. A i popull të eshëm nuk janë e votin, është me se ishë së pëdetër, o t'i shokërëm. Po të besi? Po, po të gjëjë shumë mirë, po të lë që të shprejsh. E të poshë. Mirë, falimderit që bërë pjesë emisionit dhe që diskutuat me ne. Jo, pa që lëjmë disa herën zjedhë këtë mos nërhyme telefonuësit, në mënyrë që mos u hako duke bërë replika apo debat dhe ata të japin mendimin e tyre të pandikuar dhe deri në fund, sepse sigurisht unë ka më shumë hapsira se ju edhe në të tjetë respektime për të folur, ndërsa hapsira ju e është vetëm kjo. Dhe të shkojmë tek këtë telefonata tjetër, mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirë se erdhe, zotëri, faleminderit që bërë pjesë emisionit. Cili është mendimi juaj për temën? Urime juaj për emisionin janë një kanal i ndjekur nga gjithë për saj përket temave. Unë tani them se tani e vjasëm për shpelësin është pregatitur për revolta për protesta. Një po neve këto i kemi përua se hajnë një 97 njëve. Në dhave arme e vrisin vetën pas në ndaj po. Tani, këtë kërë ministri që keni neve sot, nuk është ai që duhet.
sepse nuk është, nuk e ke veri zot vendin ai. Po ka e majta figura tjera dhe duhet të lerë vendin ai, të lerë në tjetër e të vazhdoj mandatin të nxjerë në fund. Këta të pregatitën deri në fund dhe po e nga popullit të marri, po i besire popullit shqiptar, që të mos merën me këta në kjo se duan të ishtukin të tëra, të tre partite kujtishme, të besë kunda edhe të ishtukin tare të dalin forë të le. Sepse këta të më djatët, edhe Lësia kanë më shumë akuzat, e Dirama akuzot se eshte i korruptuar, po vrasje s'ka bërë, këta kanë edhe vrasje brenda në vetës. Lësa, Lir Meta akuzot të ka vjedhë se sa në shtetë, po jo vetë, se ka vjedhë vetë, ma i po, a i e pranon heshtje edhe këtë punë. Dhe Monika Kremat ka aqë para sa dhe në kinë vetë arin, se që do në kinë nuk e di. Andaj këta i kam hibur kalit shprapi të tre partit kresore dhe popullin e kalen arrest, nuk duham ti fare për te, por për shëndesu dhe për krahët Nikolakin e Roskovecin i foli shumë mirë, po janë dalove se për i reklam atyje, a i ka për aqë denoncime ka bërë, ndash për gjukatën e fjeri, ndash për keverin, ndash për nasët, nasa nuk kvejt majta së shkojt në balësht të përpunoj këtu dhe kemi 1.000 punëtoj këtë nga puna ty, po shkojt e petrolitera, se jam të nga vlora unë e shokë njështë, e kishin me ma unë me gota e këtë me tren të ani, andaj Floridi Shqiptar për i të nga zhvendit, kushet qonë politika e Dirama në kryesht, a ishtë, e kam bitur vendin me koncesione, me tendra, kujdu në betë rruga, sa dhe në fund prishet e para. Andaj, këtë pushtet kam baruar, a i pari kam baruar, sa kam baruar qëtër. Puna me koncesione, me tendra, është për të vjedhur, nuk është për të punuar. Mirë. Andaj, kam baruar të tërë këta, këta do shdukur tërë, mos të gjithë asë njëna që fanë. Të falenderoj që u bërë pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Në këtë moment do të kalojmë tek një tjetër telefonat pa humbur kohë për të marrë mendimin në lidhje me temën e ditës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Unë të përshëndes, dëgjova me vëmendje edhe ato arsitë që flot folën në telefon. Po. Me vjen shumë keq, me vjen shumë keq. Se opozita po? Të fillu ke Sali Berisha, të fillu të vartu ke Luzin Basha, dhe ajo pok madhe nuk e ti se që e ka ajo, po krye madhe, po, se i gjithë atë ashti, janë ata që nuk e kanë dhënë votën Edi Ramës, o heq me votën e popullit, edhe ata sa do që të munohen, për me morë pushtet, nuk do e morën pushtetin, sepse në qovë se do të mënihit e majta, janë tre me një, tre të majtë, një të gjatë, ata të rinë e hatë, të hanë ata që kanë vjellë, edhe ne në lenë e hatë, edhe partijë socialistët të lenë e hatë, me vjerë shumë ke që këta, të fika në Shqipëri ka hy në mënyrë jo të drejt, po një furje e madhe, më zbrej ne se jem të drejt edhe në televizor. Po, më thuaj. Sepse, ato mundohen marë pushtet, jo në tabalin, po du me marë pushtet me thunë. Asi herë Shqipëni nuk e marrin pushtet në zonë. Higu e kohë e Sali Berisht. Higu. Nuk merët pushtet në zonë. Ata të ati mirë, ajo kotë madhja edhe aji bugëroshi, gjoje bugëroshi. Sa është një skru një kusit. Nuk është ma tepër ma. Miro pafshim, faleminderit për të. Faleminderit edhe ju që bëni pjesë emisionit dhe që diskutoni me ne. Do të kalojmë pa humbur kohë tek një tjetër komunikim i drejtë për drejtë këtu në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje e nderuar. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë emisionit. Unë nuk dua ta zgjas muhabetin kaq shumë. Po. Si flasin disa që mbajnë konferencë tashi. Partia Demokratike ka mbaruar. Dhe grevat, demonstratat që kërkon të bëjë, do të kundrështojnë vetëm antarët e Partisë Demokratike që i ka hedhur në plera. Kështu që detyrimi ishtë Partia Demokratike ka mbaruar, ka dalë jashtë ligjit. Dhe ky është kryesori, është vetë kryetari Partisë Demokratike që thërret. K
kriminellët, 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 ishtë kriminell për vete. A i ka vrarë, ka vjedhur, që është ka bërë? Dhe vetëm këtë edhe duhet të mbanë popullin me atë lafologjinë e gjatë duke u premtuar se kush e di se qëfar do të bëjë. Asë gjësë ka për të bërë. Vetë antarët e Partisë Demokratike që i ka flakur jashtë Partisë Demokratike, ata do të kundështojnë ditën e grevës dhe të demonstratave që kërkon të bëjë Lulë Bashën. Lulë Bashëra ka mbaruar. Ka është vetë me parti politike, edhe nga LSI-ja bide është shumë, shumë më poshtë se sa ato aleatët e vetë, që janë brënda për brënda të cilë për kundështojnë gjithë do ditë. Kështu që a i ka edhe pikën më themelore që pushteti meret në tavolinë me votë. Po. A i akoma se ka kuptuar këtë, kur me me mëndë pasajtë se qarë mund të diskutosh për Lulë Bashën. Kjo... Mirë. Kjo është me, kjo është mendimi im, të lutem. Të falenderoj dhe përshëndes mendimin tënd. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë për ditën e sotme. Do të presim tani më një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëserde zotëri, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Mendimi për temën. Për sa i përket të opinionet. Po. Nuk rrezohet në këtë ne që shiduan të ardhnë këto. Nuk shkon kjo. Do kokur Shiren Gjata ishte kretar komisionit zgjedhor. Arben Ishtani, kretar komisionit zgjedhor, se u zgjeshin nga partia demokratike. Edhe thoshin, ne jemi pa parti, ne jemi pa pushtet. Salon në pushtet dhe votash. Sot këto flasën për vjet dhe votash. Po si më rëzot një ka vjet dhe votash. Mirë argumentat ka, edhe mund të ketë. Po si ku e ka lodrë një lirmeta si i pikin kukës, kur vajzën e shpesa beqajt e ndoj për deputetit LSI si doli spatak braha në atë kosi, kalon njëherë nga PSI-ja, njëherë nga LSI-ja, njëherë nga PD-ja, i bike Lodrës. Ka dhënë gjitha të parar në kukës, pëse nuk shqitoj? Po në kamës, a pëse nuk del basha me thonë, si kur ka fitu Gjelel Mziu, 4700 karta identiteti i kanë marrë, i kanë vje me ka 20.000 lek, ato që i kanë ditë se janë të lekon shumë ose janë të majtë, va kanë dhe me pare dhe tre misi kanë marë pare i kanë dhe për zdi ti. Pse nuk e nxirë këta se votat i kanë dhe të krejt? Po qa do shlirë, sot Monika, qa do të shlirëje? Shlirëje lirin. Po jë marë shodhjen, këta janë skandale, po qa bëhet luft me i fjallë, me gjana dhe të rëzëj, me dhe të ka i koherëzimit mo. Po të duhen me balafashu këto opinionet e veta, ta bëjnë me tingin sigur dikur kura bëhë, të nëmë Tereza dhe të Skënderbeu edhe të shohim peshat e këtine. Nuk merret qeveria me bashkinë e Kamzës të i pagu me pare me dalë në shesh. Kalofsh mirë shne. Faleminderit edhe ju që bëtë pjesë emisionit dhe që diskutuat me ne. Do të shkojmë tek një tjetër telefonat pa humbur kohë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëserde zotëri, faleminderit që bërë pjesë, mendimi për temën. Urime për emisionin. Faleminderit që na ndiqni. Për të thonë për PD-n, PD-ja i ka heqen të ndërë vetë dhe të janë të PS-s të si. Po. Në mirë ditë, ka e mëru, nuk ka votu. Ka e mëru kërëtarë partijës dhe mazike në mirë ditë. Nuk ashtë votu në mirë ditë për kërëtarë partijës dhe mazike. Edhe unë nuk e di, ajë si vjen një e mëru, ajë nuk nërë vota. Pra të dali për primjer dhide këtaj PD-sës e PS-sës, në këtaj bëshkijës e për deputet. Edhe deputet tonë janë të mërum për Tirane. Se vinë për Tirane janë deputet në Lezhës, në shakun e Lezhës. Pra unë nuk e njohë se kush është deputet i joni. Dhe tjetë, nuk dhe tjetë jë mërum, dhe tjetë i votum për i poblit. Pra këtu nuk e beso kush për kërën. Nuk e beso. A shpesër një, nuk e besohë, në të kriminele e në gjithë. Në si puna ti i fesë, si kështë pas njëni i fesë në treshën, edhe i kështë thënë, që kema fesë, kam të treshën. Ma e të një mund, thëtë. Po mi e mërë, kështë fillu të kërallu prim në krytë feshët e rëmë fund feshët, dhe kërku, thë. A të ndrejt një më të bërë, për një lojën të rejtë, shim krytë feshët, shim fund feshët, treshën janë. Pra, populli nuk ka besim këtë politikë. Nuk ka besim popullin këtë politikë.
sepse me pas besim populli, unë nuk e njoh se ku ka kryetar bashkia në Rrëshën. Sepse ato taksat e mia nuk e di se ku po shkojnë. Taksat e mia po bëhen për politikan maskare. Nuk po vjen kush me bën një punë në fshatin tim. Pra ato, a këtë kënë taksa? Pra të me edhe burimet e ujtë dhe mi u taksin, ose pusë dhe ujtë. Pra më kush ma hapi mod pusë, kush ma puni mod burim. Pra kjo, nuk njef, kërëtojnë e pashkisë, se a vjen një herë, në 4 vjetë, vjen në fshatë, dhe nuk e njef për kërëtojnë e pashkisë. Pra sa dhe të vjen me bo kërëtojnë e pashkisë, ose kandidati, ku se tali, për kërëtojnë e pashkisë, sa dhe vjen me kërku këtu, më fërën dhe, ku nuk e njohën. Po nuk më ka pru taksët e mija që ja kam shuë atje, ose dhe i mërë me zërë, ose trija, dreke naftar, dreke një efesit mjëllit taksat, të dhejo. Pra, që të konë? Vjem në zirë Edi Rama një student për jashtë, edhe Edi Rama pakur 2.000 euro, një student për mu për sëmë në buksë atje. Edhe po i kërkoj Edi Ramës, që jem taksat të babëllarve tonë, thot, a i studenti. A i thot, Edi Rama pa pishë turë pishë zakare që e në tjerë për jashtë. Edhe, pa e kritikove, Edi Rama, se lëzim bashën të në tjerë për jashtë për jashtë, policia. Se ka polici në medje. Policia pa pagod me taksat e poblit. Edi Rama, pagod me taksat e poblit. Na je pa të taksat dhe që pëtë pakujnë. Na shërbe. Po jem e me huë, me të jakë. Kjo është politika shqiptare. Jam gjuhë, në gjuhë atë parafolës e që folim për para. Atë tërë me folë është. Për mua atë tërë. Përshëndetje. Mirë, përshëndetje dhe ju dhe faleminderit që bëni pjesë e këtij emisioni dhe këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Në fakt kuptohet edhe revolta dhe mënyra se si telefonojnë dhe se si shprehen telefonuesit në lidhje me atë se çfarë është duke ndodhur sot në vendin tonë. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër komunikim i drejtë për drejtë në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të lutem, uli pak zërin televizorit dhe ndëgjoj përmes telefonit, sepse e dëgjoj që është pak zëri larg. Nuk e di nëse kemi telefonatën apo do të kalojmë tek një tjetër komunikim. Është treguar me sa duket të telefonuesi ose telefonuesia. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Cili është mendimi juaj për temën? Dëgjoj shumë telefonues që flasin, jo për vrasje, jo për çfarë. Popullin nuk vritet me vetëm me fluma, vritet me fukarallik, vritet me papunësi, vritet me ligjet këqija, për arsimin, për pronat, vritet me fukarallikun, vritet me vjedhjen e pasurisë kombëtare, që pasuria kombëtare duke nërë shumë e madhe, ndaqë nga nën toka, ndaqë nga bregdeti, ndaqë nga shëzdi që të them, nga pyjet, lumenjë, është pasurje mave, plëri, bitum, që bitum i shkën shtro në rrugët e Belgradit, Afinës, ase rrugë të vërna nuk i shtro në atë bitum. Plëriri, bakri, komi, nafta, që asë kamër burë vetë, e tjesë ka që varëvër, tjenë këto pensionet ullëta, tjenë mos këthejnë prona, mos bëjnë legalizimet, pra ne nuk vritet vetëm me plumba, nuk mbindë me për asë një parti. Inshallah këtë brezëri, këto student, na bëjmë diçka, na silin diçka të re, se na ka hardë majtë unës. Mirë pafshim. Falimderit që bëtë pjesë emisionit dhe që diskutuat me ne. Në fakt edhe kur propozohen emrat cilët janë të rinjë me moshë, gjithmonë ka kontestime dhe gjithmonë ka kundështi në lidhje me eksperiencen apo gjithë shka tjetër që ka gjenë ato që janë më të larë me moshë në pozicione për të kundështuar dhe për të mirë pritur, po themi kontributin e një njëri u të ri i cili do të punoj për vendin pa qka se më të mosket edhe eksperiencen e duhur. Gjithësi, kjo është Shqipria jonë, shkojmë tek telefonata tjetër. Mirë mëngjes, përshëndetje. Mirë mëngjes, zotëri. Mirë se erdhe. Dhe të bëj një pytje. Nëse mund t'i përgjigjëm, më thuaj. Po. Kur ka qenë PD-ja, kur ka qenë PD-ja në qeveri, në qeveri, ne si invalid parat e dhe përgjik në senoj të drejta të gjitha. Ne e hoj këta të drejta që këtë fitu në parlament, e sugjëzojt ligjet e parlamentit,
dhe kemi bërë disa protesta, disa grevurie. Mm-hmm. Nëse të kujtohet parave të tetërmbëqikët. Po. Ne rrëzum qeverinë. Ne rrëzum qeverinë para 6 muaj sepse u talte me ne. Mm-hmm. 6 muaj para se me ikë. Sepse e bu u talte me pa invalid parave të tetërmbëqikë. Vinte kështë qata. Vinte kështë qata në vashtonë të kështë dilin nga grevezë urisë njësë finë të pallin. Ka qenë kryeministër, Sali Zoti, Sali Berisha. Po. Matkov, njësë. Dhe ne, me ne, na shfuqisun ligjet, na zunë këtë rrugët, dhe vebrë këtë parë për gjikët, kemi bombi 30 greva këtë protesta në plakat ambasadore Britanisë madhe. E supozëm gëmi sot, këj kryeministër, dhe botë këmirë, Zoti, Sali Berisha. Qa dhe bombi për parë për gjikët? E së më zënë se të marri për të, se s'ka për të marrë gjonë, se për të e nga flakë më rrugë. Qa da boj për ne invalidit parë të të brigjikë? Dhe në jave të dedë ti në ka cënuar, që në ka hegur, me vendim parlamenti, ma ka brigjikën zotri se e gazetari pregatitur. Po, nuk jam Sali Berisha, ku ta di unë? Nuk jam Sali Berisha që ta kthej brigjikën, duhet pyetur Sali Berisha ose aji që kthej që të vinë për shtetë. Zotri, jo ma liplaka, i kom kanë zotë, ki me ke cënu të drejtat, me shtë drejt, ku shetë ti? Se e kryeministër, e me cënu të drejtat e mija, dhe invalidit dhe i flakë në rrugë. Mirë, e qarë, dhe si... Jo, ka mirë, kemi, e ke ndjekur televizorit shumë mirë. Unë të falenderoj, dhe si që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne, sigurisht nuk, nuk kam tagin të japë një përgjigje, pavarësisht dëshirës mirë për të respektuar të drejtat e çdo kategorie në Shqipëri, sidomos ato kategori që janë në nevojë dhe që nuk kanë mundësia e shumë për t'i dalë zot vete sa që mund të ketë njëri tjetër. Kështu që ne mi presim mendimin e gjithë secilit në këtë studio dhe në këtë komunikim të drejtë për drejtë, zoti ua bëftë mbarë të gjithëve, sidomos atyre që kanë nevojë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëser dhe faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Jeni shumë të mirë. Faleminderit që na ndiqni. Komplimente. Po. Përsaj për këtë temë, Partia Demokratike ka një shansë për ta në pushtet. Mhm. Për të zbuluar vrasjen e Sokolondoshit, të Trebiskës, të Azem Hajdarit, vrasjet e katër dëshmorëve në asfalt. E gërdecin, e qëtë këta bëmë atë e Sali Berisha të Lulzim Bashkë, atë e kur të zbulojnë këta ka mundësi popullin më reflektue. Mm-hmm. Për nërëshaj, duhet të anonë Edi Ramën punojnë, sepse Edi Rama është një njeri që për mundohet dhe për mundohet me bërë shtetin shqiptarë shtetë. Dhe këta në fakte, jo thasha, ne 27 vjetë në qeverisën e partijës demokratike, një që nërë zimba se të lakë e vetyne vetëm kemë pas të rare hajni vrasje, kurse në kohën e Diramës për mëmërë që të ashtin shtetin në Shina. Po. Ju lutëm shumë poplë shqiptarë mos të harrojnë këta maskarajt që ka i kanë sjerë Shqipërin, se kanë djerë Shqipërin dyrë. Të përshëmes e të uraj gjithë mirat. Gjithëm... Në të apoja ju flasim. Po, përshëndetje për gjithë tropojanët që na ndjekin, gjithë të mirat edhe për ju. E falenderojmë telefonuesin që u bë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Na vjen sigurisht mirë kur na ndjekin dhe na telefonojnë nga të gjitha zonat e Shqipërisë, por gjithashtu edhe jashtë vendit, çka tregon se ky mision ndiqet dhe ky është një mundësi e mirë që qytetarët të shprehin mendimet e tyre të pandikuar nga politika, të pandikuar nga apo të pacënuar nga asnjë lloj linje editoriale. Ju jeni të lirë të flisni dhe të thoni çfarë të doni, sigurisht duke respektuar etikën televizive dhe duke mos fyer apo duke mos shar asnjëri rënd. Do të kalojmë tek telefonat e tjetër pa humbur kohë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëseherdhe, falenderoj që bëre pjesë e misionit. Telefonosi që rishfaqen dhe thonë që jemi të majtë ekstremist. Po. E shajnë në fënden në gabimisht. Sepse këto jenë bit e këtyre komunistave dhe jam munduar që me aq sa ka mundësi, domethënë aq shpejt sa mund t'i kap tu mbyll menjëherë telefonin kur ka sharje të rënda, përgjithsesi unë nuk e parashikoj se çfarë thotë telefonuesi. Këndëshimi i sistemit, po. Ku ka ndodhur demokracia, këto ishin njerëz që kishin shtuk, e kishin vrarë, e kishin përsekutuar, dhe
të gjithë njerëzit që ishin të vuajtur, nuk kemi vuajtur. Të gjithë njerëzit që ishin të vuajtur, ja falen këtyre komunistave që flasin sot, se thanë hajtë ka qenë sistemi vetësinë fajtorio. Nuk besoj, se, më falë që ndërpres, nuk besoj se gjitha ta që flasin kanë patur një post apo kanë patur një lojë drejtimin partijë komunistë, mund tjetë dhe që është të tifozdojtë. Që duhet them, që të ulim kokën, edhe të hecim për para, edhe të lem partijën demokratike, edhe duhet dalë kjo opozita e soqme. Unë gjatë gjithë jetës time kam qenë me PDN. Me PSN? Sam drejten, sam... Jo, me PDN. PDN, po. Të sam të drejten, me partijë demokratike, se gjithë shumë shqiptarë, që jemi në zonën gri, neve jemi shumë të zemëruar dhe popullet shqiptar i ka gjelë hatri, jenë i dhënuar e shumë e partijën demokratike, që partijët demokratike, pavarësisht se ke mashonancë, apo shqiferisë ma ke se partijët demokratike, ose e njësoj, që partijët demokratike i ka gjelë hatri e në i ka në këtë shpinën. Po dalim ke zjetë që ndodhën dje. Faktikisht, të folim për faktin. Partijët demokratike është një pasuri kombëtare. Në bazë, duket që ka vutë diçka për vi. Po në përrethe, është copash, është pa prurje, është pa intelektual, është pa tri, është pa treja. Dhe partia socialiste dhe lësia, për fatin e keq, faktikisht kanë ndarësu më shumë tri dhe treja në përsëri të tyre. Po të shofish për shembull në përrethe, Lul Basha, po do të ambas, të ambas e sikur sheshtë të do të nese të vimë Shqipërisje. A i të le një datë zjedhjesh, e kam thanë, në 12 qarësit e Shqipërisë, të le një datë zjedhjesh, shumë një datë protesta, shumë falë, dhe të ta shoh dhe ta mbaz veten, ta testoj veten, në rast se do Shqipërinë, se sa veta dalin. Pra, për mua dhe për mendimin tim dalin shumë pak në 12 qarqe të Shqipërisë. Duke dal 12, në 12 qarqe duke dal një pjesëmarrje e vogël, ai duhet të bëj dorëheqje. Dhe të marrë sa liberishëm në vete, ti hap rrugë Partisë Demokratike, ti hap rrugë veprorëve të reja, intelektualeve, zona gjyqës ka votu të i bashkëngjive të Partisë Demokratike, të heq dorën nga LSI-ja, të kthehet në dinjitetin e saj dhe të marrë pushtetin me intelektual, jo me njerëz që janë të akuzuar. Nuk ka antarësime, Partinë Demokratike Lul Basha në rangun kombëtar e ka shkatruar. Dhe kur Lul Basha të hiqet nga skena politike, komunistat që shohin sot Partinë Demokratike të vdesin, se thonë na hiku i paafti, na erdhën njerëzit intelektual dhe në këtë mënyrë vrasim edhe majorancën që po vret shqiptarët. Politikisht flasë. Dhe dë zote që Lul Basha ta bëj një testim të tillë, ti hap rrugë të djathtës, ti hap rrugë një partije që është për të hequr, për të ndarësuar Shqipërinë me negociata. Vetëm Partia Demokratike dhe Demokratët e Ndeshëm e qenë Shqipërinë në familjen Bashkimit Evropian dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Me komunista, me të majt, me ekstremista, me njerëz pa aftë të Partia Demokratike, Shqipëria do shkatërrohet. Urojmë që të kemi këtë mesazh dhe këtë fat që Partia Demokratike, Paloka, Noka, Sali Berisha, të hikin nga skena politike, të hapin rrugë njerëzit që janë intelektual, që e dur Shqipërinë, njerëz patriot. Dhe ka kisha. Faleminderit, faleminderit që bërë pjesë e emisionit, faleminderit që diskutove me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë, dhe të mirëpresim mendimin tuaja për temën në besonin vendimin e Partisë Demokratike për të rrëzuar qeverinë me protesta, marrë dje në Këshillin Kombëtar të kësaj force politike. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, Beso. Mirëser dhe faleminderit që bërë pjesë. E shkënaqësi të bisedosh me jove se nuk më ndërhyrni si gjithë të tjerët. Faleminderit, më thuaj. Për sa flitet sot, me të drejtë që u bënë zgjedhje dje, flitet për Partinë Demokratike, po ajo nuk e shparti, more, beso, ta marrë vesh gjithë i vogle i madhë. Ajo është një bandë që ka ardhë në pushtet erdi si erdi, dhe ka shkatëruar vendin që nga 92 që ku hipi që flagur në presidencë, 97 e beri, si e beri armatosi, vrau në Gërdes, vrau në Istrianar, vrau në Shkodër, 4 dëshmort me në kryar Bembrosin, a i vrau, pra kjo parti me Lulzim Bash në Sali Berishe nuk mund të marë kur pushtetin. Sali u jo vetëm që partin demokratike po e pengon, po a i pengon e gjithë vendin për të futur në Evropë. Partia e tij e morë vesh erdhi ai komisioneri Han dhe nuk e takoi kryetarin e opozitës. Edhe në 97-ën u fut me çadër me si doli me ndërhyrje në kombëtare.
sepse nuk donte të bënte reformën drejtësi. Pra, Blogjim Basha është një adoleshent që ka ardhur i emëruar nga Saliu duke prezantuar qupe e ti nga uniku i Kosovës, duke bashkëpunuar edhe me Serbin andej e erdi po na bën përralla në Shqipëri do kërkojnë të rëzojë Edi Ramën me dhunë. Nuk mund rëzojt me dhunë Edi Rama. Edi Rama është kryeministri më i mirë i shqiptarëve në 28 vite. Këtë nuk e themur vetëm, po e thonë Rilindazi Kosovar, Gjepqosja dhe Alfred Bojsiu, presidenti më i mirë shqiptarë. Në Rama të vazhdoj të udhëheqë me mëshurje me zgjuarësi dhe ka të garantuar pushtetin edhe për 50 vjetë nëse Lulzim Basha e Sali Berisha nuk ikën nga pëndeja. Ju falderoj beso që me dhatë kohë të flasë mu një pensionisti, unë kam si djalin tim, je shumë njëri i mirë, dhe televizori juaj në hap një hapësirë për të folur të gjithë, pare mbrapë shre shajnë e bajnë e unë kam dakor dhe nuk shaj njeri, se komunizmi o beso ka vdekur kërë në 91-in edhe nuk kam e komunista, kjo parti socialiste nuk përfajson partin komuniste. Eshtë parti socialiste qila ka 95% të popullit të majtë, sepse përfajson shtres me varfër, ndërsa pëndeja përfajson shtresën e pasur. Shumë faleminderit që u bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne. Të falenderoj që dhe mendimin për temën në mënyrën se si ti e koncepton, ndërsa ne do të kalojmë tek një telefonat tjetër pa humbur kohë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëse erdhe zotëri, faleminderit që u bërë pjesë emisionit, po flasim për vendimin e Partisë Demokratike për ta rrëzuar qeverinë me protesta. Çfarë mendoni? Atëherë, mund të ta filloj pak më vërpën në qofë se mblejo. Po, sigurisht vetëm që ti përmbledhin gjërat që të mos ham shumë kohë, po. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Unë kisha një denancim për atë parafull, jo këtë parafullësin, për disa tjirë që sa ka vra, ka pre, ka partijet dhe mërdi. Atëherë, unë do të kërkoj telefonin të uj dhe të bëj denancim për atë personin ku e di se ku i ka vra, të gjendëzirë ose të përgjigjet jo me burg, po me denim financiar. E para. Po jo, këtë gjë duhet ta bëj Partia Demokratike, po që gjë, skepse e bën ti, a i nuk ta akuzoj ty. Të lutëm, unë jem antar i Partisë Demokratike. Edhe unë jem ofendu për e ti. Në qofë se ka fakte, Partia Demokratike dali jashtë ligjit. Qofë se ka fakte, po deri tashti s'ka si fakt. Atëherë, pse unë duhet të nëzirë në treg këtë skemë? E para, e dyta. Partia Demokratike me organizimin e ri do të lejto njëzit që flasin kështu se e kanë më shpijet, e kanë më gjak komunizmin dhe komunizmi do të shuhet se zvanë, se s'ka qare, a ke nëshku në Amerikë, a ke du me një në Evropë, komunizm nuk do të ketë, prënej, unë i bëjthirë e Partia Demokratike protestat fëqishme, si bëjthirë e poblit dhe dalim gjithë në shesh. I majtë edhe i djathë, i majtë ekstrem, po i majtë i djathë për vlerat e tyne që i kanë. Ju falemderit, besi, për kohën që më dha. Falemderit edhe ju që bëni pjesë emisionit dhe që diskutoni me ne në këtë komunikim të drejt për drejt. Për të ndalur shkurtimisht vetëm një sqarim, ne nuk kemi këtu për të ndarë se kush ka drejt dhe kush nuk ka. Ne respektojmë mendimin e gjithë se cilit, mjaftën që tjetë një mendimin cili nuk përmban fyrja, po sharja, po gjuhë urrejtje. Sa i takon pjesës tjetër, nuk kemi pse merrem i fare me se çfarë tha njëri telefonues dhe çfarë tha telefonuesi tjetër, prandaj kemi vënë në dispozicion këtë hapësirë në mënyrë që të gjithë keni mundësinë të flisni të pandikuar edhe që të jepni mendimin. Gjithsesi, falenderoj gjithsesi që bëhet pjesë e emisionit, shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Mirë se erdhe e zonjë, falenderoj që bëhet pjesë e emisionit. Falenderoj edhe juve. Ju përshëndet, të jeni një gazetar shumë i mirë. Falenderoj. Dhe i dëgjojmë me shumë vëmendje të gjithë. Dhe përsa i përket temës së sotme, unë besoj se Partia Demokratike nuk mund të jetë aqa që të rëzoj Edi Ramën. Pra, si në se
vetëm nga Lulzim Basha. Është njëri shumë i mirë, por nuk ka asë për mendimin tim. Dhe kështu që unë mendoj që po të ndërrohet ai, po të jetë ndo një njëri tjetër, por e sinqertë, unë besoj se do realizohet. Dhe edhe Edi Rama nuk është aqja. Letët që viven, ku shkojnë, ku shi merë ato? Pra, për mendimin tim, unë them që po të jetë një njëri tjetër, do realizohet pa tjetër. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që bëni pjesë e emisionit dhe që diskutoni me ne. Ishte mendimi i një zonje, besoj e para për sot në emision, kështu që e falenderoj që bë pjesë e këtij emisioni dhe që diskutoi me ne. Shkojmë tek komunikimi tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. U futa? Po, drejt për së drejtë jemi. Përshëndetje. Përshëndetje, mësën. Mirëdita. Mirëdita. Është për herë parë që flasim në telefon me juve, ishte kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi edhe për mua. Problemet janë në ndryshme, ku të rëgohen që populli është shumë më i civilizuar, shumë më parlamentar demokratë sa disa politikanë. Më pëlqen me juve që ju vetëm nuk kundërvjeni dhe nuk merri pozicionin partijake, do të thoshja që gazetarët duhet që të distancohen nga krahët që të futet në krah apo kartjelin, sepse në qoftë se janë oponentë me qeverinë, është mirë, le të jenë në përshme qeverin, po jo t'i ndërsejnë, le t'i ndjesin për një krah për krahun tjetër. Njerëzit të flasin si duan, ka gjykata, ka prokurori. Ju falenderoj për bisedën që më shtet, për temën që më thatë juve. Për demonstratat që janë, unë do të thoshe që është një drejtë e lishme, këto njëjtë bi demonstrata, për kur shikon, sepse po realizohen pikat që kërkon demonstrusi, edhe të vazhdojnë akoma, kjo të kërkon ka ngjyra politike, pastaj edhe nuk duhet të ashtu. U hoqen, u ndërhoqen, u dhanë mendime nga më dhe të lishmet, ne mendojmë si popull që ato janë plotësuar, do të vazhdojnë prënësisë, Edi Rama qofse nuk e mba fjalën, thotë do të vazhdoj protestën, sepse ai qëllimin e ka për të hequr të paaftët, pedagogës, dekanët dhe rektorët që janë të korruptuar, që marrin lekë, edhe këtë do të kuptojnë studentët. Edhe vene të ta vënë provë, ta vënë provë në qofse nuk do bëjë këtë, atëre të gjithë, do të ngrihen pasaj di bjenë, është e luftet kundërtave. Ju falenderoj që më dëgjuatë me respekt veçantë. Faleminderit edhe ju që bëni pjesë emisionit dhe që diskutonin, gjithashtu një përshëndetje dhe një falënderim shumë të madh edhe për konsideratën. Jemi tek telefonata e fundit për ditën e sotme, kështu që do të kërkoja mirëkuptimin tuaj. Kemi diku edhe rreth 3 minuta kohë në dispozicion për të mos i ndar telefonatat, nga pak më mirë lëm vetëm një që ta çojë mendimin deri në fund. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, faleminderit. Mirë se erdhe. Mendimi për temën. Mendimin kam mendimin që Këtë parti që kanë qenë në pushtet dhe risat, e kanë pa mundur që drejtojnë pushtetin tërën. Sepse këto janë konsumu të gjitha partit, dhe du të dole një parti tjetër, një jo të tërja që kanë qenë, por një parti tjetër, sa do që t'i vje e puna, sepse këto kanë bërë shumë për poplin, nuk kanë bërë asgjë. Ky popull është shumë i varfër. Po. Dhe Edi Rama mundohet që të punoje, por nuk ka mundësi, është i amortizuar, është konsumu, dhe nuk mund t'i japin atë që është për plan. Dhe populli sot është në rrugë kryq. Po. Prandaj, unë kam mendimin që rinia që doli në rrugë për drejtet e tyre të krijojnë një parti të tjetër dhe të japin entuziazëm punës dhe të hesin për para dhe të populli mos të lanë në rrugë. Prandaj, mendimi im është që rinia mos të lanë atë rrugë që ka nisur, dhe të esin përpora dhe të kryojt një parti tjetër se zban.
Mendon se do ta kishte mbështetjen e popullit, sepse duket se shqiptarët janë gjithmonë të fokusuar, pavarësisht se çfarë thon sa shajnë në për emisione kështu, gjithmonë janë të ndarë midis dy partive, pra gjithmonë edhe partitë e vogla, pavarësisht se ka patur disa tentativa për partinë rinore e kështu, gjithmonë janë të ndarë midis PD-s dhe PS-s. Mendon se do të kishte sukses një parti tjetër kushdo që ta krijonte për t'ullhequr vendin? Si do që tjetë, duhet një parti tjetër e zëtëri, sepse këto e kanë tregu vetë vetën e vetë se janë shumë të paaf. Ja kanë pa sherim gjithë populli. Të shi logaritë e ti që partia demokratike nuk ka dhe nazion, asë LSI-a, asë edhe një parti i morë zëtëri, 28 vjetë pa hecë një hapë për para. E qartë. Bore, këj popull du të dije se ku ka shkue, janë fukarej mërë të gjithë, edhe këto që janë në punë, nuk punojnë, nuk e kontrollojnë asë një loj punë, a paralizu shde gjamë, zëtë i. E qartë, mirë. Përrej, unë kam mendimin që tjetë një parti e re, sepse mujtë i fukarallëj ku këtë popullë. Mirë, të falenderoj shumë që bërë pjesë e misionit, kemi ardhur në fund të këti minutajë dhe në fund të minutave që kishim në dispozicion së bashku, i kërkojnë ndje zotëris për ndërprerjen, por jemi në fund të transmitimit për ditën e sotme. Një falenderim dhe një përshëndetje shumë e veçantë shkon për gjitha ta që na kanë ndjekur, jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe jashtë, në gjitha vendet e botës ku mbërrin në report.viz.tv.al edhe përmes platformës digjitale. Ju falenderoj që na ndiqni edhe që komentoni, ndjes atyre që nuk patën mundësi të hynë sot në emision, por ky është një emision i cili transmetohet çdo ditë dhe keni mundësi të jepni verdiktin dhe mendimin tuaj. Bashkë do të shihemi sërish gjatë ditës, ndërsa menjëherë vinë pas pak pra edhe titujt kryesor të gazetave për të njohur edhe një herë me të përditshmit shqiptare. Mirupafshim.